Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh O Baca Maliq Qysh të kam a je mirë Familjen e me shëndet e Urime festa e Fitër Bajramit Lus Allahun që Allah ta ketë pranu agjërimin Namazin, ibadetet, lutjet, adhurimet, sadakat, vitrat, zeqatin E inshallah vitin tjetër e presim edhe ma mirë Amin. se këtë vit inshallah Amin. me bocin Ilber Esselamu alejkum o plaku i, i Shtimes. Allahu të rujtë e nderoftë. Urime festën e Fitër Bajramit. Zoti ta dhashtë shnetën. Allahu çoftë mirësi në atë konakun, konakun tand të ndritshëm. Allahu të nderoftë. Inshallah shihim për të mira. Të përshëndes. Esselamu alejkum. Edhe një shok nga Prizreni është. Selam alejkum. Allah i rujt, Allah i nderoft, Allah i dhasht ymër, Allah dhasht shëndet. Për hajr i koftë Bajrami, inshallah për shumë mot. Me tona të mira të Zotit. Allah i rujt, Allah i nderoft. Selam alejkum. Selam alejkum Baca Maliq. Selam alejkum.